zoti Ndoja, e kam dhënë. Zoti Ndoja e ka fjalën. Të flasë zoti Ndoja. E morët një herë fjalën, gjithsesi... Dakord. Zoti Ndoja, zoti Berisha dhe vazhdojmë. Procedurë. Faleminderit, zoti Kryetar! Kam bërë një kërkesë ditën e hënë në orën 13:00 për pyetje drejtuar ministrit të Brendshëm. Bazuar në Rregullore, në nenin 95, kërkohet që çdo të mërkurë të na kthehet përgjigje në lidhje me seancën e pyetjeve dhe përgjigjeve. Është depozituar në sekretari. Ka të bëjë edhe me atë shqetësimin e mëparshëm, që ka edhe me statusin e deputetit në lidhje me marrëdhëniet e institucioneve, qoftë të administratës vendore, qoftë të institucioneve të tjera, në raport me respektimin e detyrimeve që kanë për të kthyer përgjigje dhe për protokollin e organizimit të mbledhjeve me pjesëmarrjen e përfaqësuesve të qarkut. Kemi pasur një situatë ku në Bashkinë Durrës, në ambientin e qytetarëve të Bashkisë Durrës, është bërë një takim me komunitetin për projektin TID, ka marrë pjesë Kryeministri, kemi shkuar dy deputetë të Partisë Demokratike, përfaqësues të qarkut dhe një punonjës i Gardës së Republikës, duke mos qenë personi i autorizuar, i cili bënte bashkërendimin dhe organizimin e mbledhjes, me të drejtën e tij, po jo ligjore, na thotë që ju nuk mund të merrni pjesë në mbledhje. Ndërkohë që ne, Këshilli Bashkiak dhe kryetarja e bashkisë ose kryetari i bashkisë kanë detyrimin të na informojnë në lidhje me seancat e Këshillit Bashkiak dhe çdo seancë tjetër ku bëhet fjalë për të drejtat dhe interesat e banorëve. Projekti TID është tashmë një ngjarje e njohur për gjithë banorët dhe për ne. Ne nuk bëjmë debat me gardistët, se gardistët nuk e kanë nivelin e njohurive ligjore të duhura dhe as për statusin e deputetit, po dikush duhet t'ju kërkojë llogari dhe të paktën t'ju japë instruktazhin e nevojshëm se deputetët si të Partisë Demokratike, si të Partisë Socialiste kanë një status ligjor dhe kanë të drejtat e tyre që duhet të respektohen. Dhe më në fund, ne jemi përfaqësues të atij qarku dhe votat nuk kanë një emër se votimi është i fshehtë. Faleminderit. Zoti Berisha. Lidhur me pyetjen, patjetër do të merrni përgjigje brenda afatit. Keni 5 ditë që e keni dërguar. Jo, 5 ditë ka zoti Ndoja që ka dërguar pyetjet. Vetëm 5 ditë. Edhe pushtuesi më i egër do të bënte përpjekje të maskonte një veprimtari të tillë armiqësore, poshtëruese ndaj qytetarëve të një vendi, me të cilin ju zotoheni sot se do ta krijoni mburojë për Edi Ramën dhe organizatën e tij kriminale të vjedhë, të vjedhë dhe të vazhdojë të vjedhë. Kjo që bëni është një krim i madh ndaj Kushtetutës dhe shtetit ligjor. Kjo që bëni ju është goditja fatale, mortale e shtetit ligjor në Shqipëri, e interesave të çdo qytetari shqiptar. Është jashtë çdo lloj konceptimi, në një kohë kur kjo Kushtetutë parashikon jo në një rast, por në 4 ose 5 raste pezullimin. Pezullimin. Dhe ju tani, ata të cilëve Kushtetuta u përcakton pezullimin për të mbrojtur Edi Ramën, për të mashtruar shqiptarët se ligji nuk e keni vetëm për Edi Ramën, i fusni mburojën e antipezullimit. A e kuptoni more sa qesharak bëheni, more? A e kuptoni more që kjo është një gjë e paimagjinueshme, apo jo? Po të gjithë këta që keni futur ju, këta pezullohen me Kushtetutë. Dhe ju kërkoni me procedurë t'i bllokoni atyre pezullimin. Pse? Sepse Edi Rama nuk ka të ngopur në vjedhjet e tij. Ja, sot keni pru ligjin e Lindave. Ai është ligji i Lindave. Po, po, i Lindës së Surrelit dhe i Lindës së Akshit. Po ajo e Akshit është një është një një dordolec para Lindës së Surrelit. Duhet që ta marrin, ta marrin tani. Një minutë. Duhet që ta marrë tani privatisht Baxhanaku tenderat ato që ato që i merrte me pengmarrje, tani duhet t'i marrë me ligj tenderat e Akshit. A jeni, a jeni të çmendur apo unë i thashë dje atje është lopë e çmendur. Po çfarë t'u them unë ju? A ju një lloj si tek tek Popesku. Ju ju prek me feçk edhe ju bën si vetja. Edhe ju kështu jeni bërë amë apo jo? Mbaroni Keni zgjedh. fjalinë. A jeni shqiptar, si jeni Konkludoni shqiptar? vetëm. Këtu mbyllen diskutimet për procedurë. Zonja Çaushi, ju e keni kërkuar Mirë, një replikë, 2 minuta zonja Çaushi dhe vijojmë. E dashur Jozefin, ti duhet t'ja dish për faleminderit doktorit, se Luli të kapi prej zhelesh edhe të qiti jashtë. Unë e kuptoj që ti ke nostalgji për atë kohën tënde, ishte koha të arta ato, por e dashur zonjë, gjërat kanë ndryshuar tani. Jemi në një epokë tjetër, nuk jemi më në atë epokën tënde kur të kapje prej zhelesh e të qisje jashtë nga atje lart. Faleminderit. Faleminderit. Pika e tretë, interpelancë me ministren e Ekonomisë dhe Inovacionit, zonjën Delina Ibrahimaj, kërkuar nga deputetët Agron Shehaj dhe Erald Kapri. Ju informojmë se deputetët Agron Shehaj dhe Erald Kapri nëpërmjet shkresës numër 241, datë 19.1.2026 kanë kërkuar një interpelancë me ministrin e Financave, zotin Petrit Malaj, lidhur me projektin e Parkut Virtual Teknologjik Durana. Nga verifikimi i kërkesës rezultoi se objekti i interpelancës bie në përgjegjësinë e ministrit të Ekonomisë dhe Inovacionit. Për këtë arsye interpelanca do të zhvillohet me ministren e Ekonomisë dhe Inovacionit, zonjën Delina Ibrahimaj. Interpelanca kërkohet në përputhje me nenin 80 pika 1 e Kushtetutës dhe nenin 96 të rregullores së Kuvendit. Qëllimi i kësaj interpelance është të ofrohet informacion dhe shpjegim në lidhje me projektin e Parkut Virtual Teknologjik Durana. Fillojmë duke respektuar minutazhin e përcaktuar në nenin 96 të rregullores. Zoti Shehaj, keni të drejtë për të parashtruar interpelancën 7 minuta. Faleminderit zoti kryetar. Unë në fakt interpelancën e kisha kërkuar me ministrin e Financave, po ju, siç e thash, nuk pyesni për kërkesat, nuk pyesni për rregulloren dhe vendosët që të ma jepni interpelancën me ministrin e Ekonomisë. Tani unë them shyqyr që pranuat interpelancën, se në përgjithësi interpelancat nuk i pranoni, kështu që s'po ngre pretendime se rrezikoj mos bëj mos ta bëj fare interpelancën.